Mirë se vini në Golden Truth Tarot të shtrenjtët e mi. Për para se të filloj leximin për sot, dua t'ju rikujtoj që tek website-i im në www.goldentruthtarot.com mund të gjeni stolit me kristale dhe gurë të çmuar 100% natyral të cilësisë më të lartë. Aty mund të gjeni byzylyk, mund të gjeni unaza, mund të gjeni varse, vëth, por edhe sete të tilla me vëth dhe me byzylyk, të gjitha vinë të paketuara në këtë kutin e bukur të artë me një fjongo të zezë sipër dhe kryojnë kështu një dhuratë perfekte për veten tuaj ose për dikë special në jetën tuaj. Të gjitha dërgesat bëhen në çdo vend të botës, prandaj mos hezitoni, aty mund të gjeni tek website-i edhe tarot e para shqiptare, bashkë me librin që ju shpjegon se si t'i lexoni vetë tarot dhe orakullin e kristaleve që ka shumë informacion mbi vlerat dhe cilësitë e gurve dhe kristaleve të ndryshëm, kur duhet i përdorim, por ju mëson edhe se si t'i lexoni vetë letrat e orakullit. Prandaj, nëse jeni të interesuar, këto dy produkte mund t'i gjeni edhe në Amazon.com ose në Etsy.com. Ju falenderoj shumë dhe tani le të fillojmë me leximin. Tani le të fillojmë me parashikimin e muajit shtator për shenjën e Bërçiapit. Bërçiap në javën e parë të shtatorit shikoj që do të zbuloni një të vërtetë. Do të zbuloni një të vërtetë në lidhje me rrethin tuaj të shoqërisë, me rrethin tuaj të të njohurve, me personat me të cilët ju punoni, do të kuptoni se kush vërtet ju do të mirën, dhe kush mund të mbështeteni, dhe kush janë ato persona që janë falco dhe që shpesh mund t'i keni ndihmuar, mund t'ju jeni gjetur pranë, dhe tani, kur keni nevojë ju për diçka, për një favor, për një ndihmë në këtë javë të parë të shtatorit, ato nuk do të jenë aty për ju, do t'ju kthejnë shpinën dhe do të kuptoni që shpesh kanë krijuar drama dhe konflikte të panevojshme për ju. Në fakt, kjo është koha më e mirë për të bërë një ndryshim, për të bërë një pastrim dhe themi të rrethit tuaj të njohurve, sepse kemi dhe një hënë të re me datë 3 shtator. Që do të ndodhë në shenjën e Virgjëreshës, që është energji potoke, një lloj si ju, dhe hëna e re gjithmonë shënon një fillim të ri. Kur është në Virgjëresh, lidhet me punën, lidhet me rutinën tonë të përditshme, lidhet edhe me shëndetin. Pra ne pastroni energjin tuaj nga konfliktet, nga personat që nuk janë dashamirës, bëni disa ndryshime të nevojshme për sa i përket dietës, regjimit ushqimor, dhe që në punë të keni një performancë sa më të lartë, keni mundësi të jepni maksimumin pa strese, pa ngarkesa të jashtme. Gjithashtu shikoj një situatë tjetër që ky është një mesazh specifik, jo të gjithë bërçiapët do ta gjejnë veten te ky mesazh, por shikoj nga letra dhe dua ta ndaj me ju. Një situatë nëse keni dyshime prej kohësh që personi me të cilën jeni në lidhje, partneri ose partnerja, ju tradhton, do të zbuloni që kjo tradhti po ndodh me një person që ju e njihni. Mund të jetë miki juaj, mikeshi juaj, ose mund t'jetë një person që është i njohur, një person që ju keni kontakt. Dhe do t'jetë një tradhti e dyfisht, nga një ran do t'jetë nga ky personi, pra që i njini, nga ana tjetër do t'jetë sigurisht edhe nga njeriu i zemrës, e do t'ndjeni vërtet shumë keq nga kjo tradhti, nga ky shkënjim. Për të tjerë, nëse jeni single, shenja e Bërçiapit dhe njini dikë, njini online, e njini në përmjet personave të tjerë, interesohuni mirë se kush është ky person, çfarë lidhje ka, sepse shoqë që mund t'jetë dikush që është në lidhje me një person që ju e njini dhe po del edhe me ju. Ju mund të niseni me, sigurisht, komplet me çiltërsi, pa e ditur situatën, pa e ditur që ka një lidhje tjetër, pa e ditur me kë është. Nëse e njihni online, sidomos keni mundësi ndoshta shumë të kërkoni ose s'ka informacion apo nuk postonë gjërat kësaj natyre, por merrni informacion mirë se kush është, pyetni sa më shumë përpara se marrëdhënia të kalojë në një fazë tjetër. E them këtë sepse në javën e dytë shoh një situatë ku ju shikoj të përfshirë fizikisht me këtë person,
keni një pëlqim, një tërheqjet me një hershme, do të kuptoni që nuk ka të ardhme, sepse jeni shumë të ndryshëm rrugët, interesat, çfarë kërkoni ju, çfarë kërkon personi, është shumë e ndryshme. Por ama, ekziston pjesa e pëlqimit, pjesa e kimisë. Ndërkohë për të tjerët, siç ju thash, kjo do të jetë zbulimi i të vërtetës dhe ajo pjesa e zhgënjimit do të vazhdoj edhe në javën e dytë. Do të vazhdoj në javën e dytë me një situatë ku ajo që kishit menduar për veten, për të ardhmen, në lidhje me këtë person, tani do të është kthyer komplet në një zhgënjim, është kthyer komplet në një iluzion. Por është diçka që duhet të ndodhte bricjap, sepse ju për shumë kohë keni qenë pasiv, ju shikoj keni evituar konfliktet, keni evituar problemet, keni qenë në pritje, në gjumë, gati thjesht pritë që gjërat të ndryshojnë, duke gjetur justifikime, por ka ardhur momenti që të përballeni me të vërtetën. Për disa për ju, siç ju thash, kë mund tjetë edhe një zhgënjim që vjen nga një person që keni pasur një lidhje pozitive me njëri tjetrin, mund të qenë edhe një lidhje shoqërore për disa bërçave dhe një person me cilin keni punuar, por nuk është një person që ka të njëjtat interesa si ju. Është njëri që në bazë ka një xhelozi, ka një inat, e di që ju keni më shumë potencial dhe si ka dashur që të marrë më tepër se sa të jap në këtë raport edhe t'ju prish punë në disa raste. Nga ana emocionale do jeni shumë të ngarkuar në javën e tretë, sepse kemi edhe një eklips, eklipsin e hënës së plotë, dhe është në shenjën e peshqve, pastaj prandaj dhe energjia është kaq emocionale në këtë periudhë. Do të jetë me datë 18 eklipsi, do ta ndjeni si energji 2-3 ditë para, 2-3 ditë pas. Dhe ky do të jetë momenti që do të gjitha ato ngarkesat, ndjenjat, çfarë keni pasur brenda jush, e gjitha të dalë në sipërfaqe, do shpërtheni, do ju hapen sy, do thoni, oh, okay, do thoni, ka ndodhur edhe kjo, edhe kjo, edhe kjo, edhe do filloni të bëni lidhjen e të gjithë situatave, të gjithë shkaje. Prandaj, për këtë muaj, por edhe në rastet e tjera, kur keni nevojë të ndjeni të ekuilibruar, të balancuar, unë ju rekomandoj nga orakulli i kristaleve gurin me emrin Lepidolit. Dhe mesazhi thot, ruaj balancën pavarësisht situatave konfliktuale që mund të krijohen rreth teje. Lepidoliti është një gur shumë pozitiv për të na dhënë energji, sepse ka në përmbajtje një përqindje të lartë litiumi, që është e njëjta substancë që kanë edhe bateritë, prandaj kur mban lepidolitin në trup, mund të jetë në formën e një varësi të një byzylyku, të jep energji, të bën të ndihesh mirë, por është edhe një kur që na ndihmon të ruajmë qetësinë, të ruajmë balancën, të kemi më shumë empati, të jemi më shumë të ekuilibruar, të duam veten më shumë, na rrit konfidencën. Është gjithashtu guri që quhet guri i bukurisë, nëse e mbani lepidolitin tek në të njëjtin vend ku mbani bizhuterit apo në të njëjtin vend ku mbani make-upin për femrat e shenjës së bricjapit, ndihmon dhe karikon me energji edhe produktet e bukurisë dhe të mbash në qafë, të mbash në trup gurin e lepidolitit, ndikon në rritjen e frekuencës tënde, tek rritja e konfidencës dhe sigurisht edhe tek rritja e imazhit, ta bën më të bukur, më atraktiv, më tërheqës. Lepidoliti vjen në ngjyra të ndryshme, tek website-i im mund ta gjeni në këtë ngjyrë, në Leila, ka edhe varietet të ndryshme që janë në ngjyrën rozë. Nëse jeni të interesuar, këtë varse mund ta porosisni në www.goldentruthtarot.com, dërgesa bëhet në të gjitha vendet e botës dhe po të shikoni pikërisht këto janë pjesëzat që shkëlqejnë, janë përmbajtja e litiumit, përmbajtja e lartë e litiumit. Kush është interesuar, këtë varse kam vetëm dy të tilla, i gjeni tek website-i im, mund t'i porosisni online, linkun e shikoni këtu poshtë tek video, por edhe tek përshkrimi.
Ndërkohë, në javën e fundit, kjo është edhe arsyeja pse ju rekomandoj pikërisht këtë gurë, sepse java e fundit shikoj që do të sjell konflikt, do të sjell probleme, do të sjell një zënk ndërmjet jush dhe këtyre personave. Do të jetë një javë me shumë energji, me shumë eufori, në sensin më pozitiv, do t'ju jap pikërisht atë shtysën, atë motivimin për të thënë unë do t'ju tregoj këtyre personave se sa kam aftësi, se sa kam ambicie, se sa mundet t'ja dal edhe të kem sukses, pra do jetë pikërisht ai zjarri që do t'ju jap atë shtysën, atë adrenalinën për të qenë akoma edhe më të realizuar, akoma edhe më të suksesshëm, për dalë akoma më shumë fitimtar, për të vërtetuar që shikoni se çfarë keni humbur, që unë jam personi që duhet të kishit një raport pozitiv. Ndërkohë për të tjerë kjo do të sjellë edhe një konflikt, një përballje, një situatë ku mundet që konflikti të jetë kaloj edhe në diçka që është fizike. I thash, nëse keni mundësi, ruani ekuilibrin sa më shumë që të jetë e mundur. Mendojeni gjërat me qetësi, mendojeni gjërat me kujdes, që mos keni pasoja për një periudhë më vonë të ardhmen. Kjo energjia e eklipsit do të ndikoj tek të gjithë, jo vetëm tek bërciapët, prandaj të gjithë personat në shenjën, pavarësisht shenjës, në fund të muajt, kjo java e dytë, java e tretë do të na gjej më emocional, më të ndjeshëm, më eksploziv. Bëni kujdes, tash kanalizojeni në diçka pozitive. Ndonjëherë kur gjëra të tilla ndodhin, sidomos situata që krijojnë gjatë eklipseve, duhet i merrni si shenja, sepse do të thotë që energjia ka bluar për një kohë gjatë, ka vluar për një kohë gjatë si një vulkan derisa ka shpërthyer në sipërfaqe. Këto nuk janë gjëra që kanë ndodhur për një kohë të shkurtër, këto janë gjëra që janë të përsëritura. Ndonjëherë kur janë situata të tilla, universi mund t'ju ketë dhënë një shenjë bërciap, një shenjë 2, 3, 4, ju i keni injoruar. Dhe vjen edhe mësimi, bëhet më i vështirë, më i fortë, bëhet aq i madh sa ti nuk e justifikon dot më. Nëse më përpara keni justifikuar, keni thënë jo se është kështu e të tjera, tani është kaq e dukshme, kaq e qartë se çfarë po ndodh, sa nuk e justifikoni dot më. Sa duhet përballeni me situatën edhe thoni po vërtet ndodhi kjo gjë, të mendoj për të mirën time, krenarinë time, se vlerën tuaj nuk e cakton dikush tjetër, vetëm ti e cakton vlerën tënde. Vlerën tënde si person, si individ, nuk e cakton dikush tjetër së jashtmi. Ndonjëherë, gjëja më e mirë që mund të bësh është mos reagosh fare, edhe ta kthesh komplet atë inat, stres, atë mërzi që ke ndaj dikujt, ta kthesh në forcë për veten tënde, dhe të kesh edhe më shumë sukses, të kesh edhe më shumë realizime në jetën tënde personale, të kesh një jetë edhe më cilësore. Në fund kjo është fitoria më e madhe dhe hakmarrja më e mirë. Okej, për çfarë kjo është gjithçka që unë shikoj për ju. Ju falenderoj shumë që më ndoqët. Nëse ju pëlqeu ky lexim, ju lutem shpërndajeni edhe me miq të tjerë, më lini një like, një koment dhe abononi tek faqja ime që mos të humbisni videot e ardhshme. Ju falenderoj shumë që më ndoqët. Bashkë të dëgjohemi, gjithë të mirat, mirupafshim.